edhe mirë se vini edhe këtë të premte në Cherry on Top. Jam shumë e lumtur vërtet dhe shumë falënderuese për gjitha komentet tuaja që kanë qenë vërtet të shumta në fakt. E vlerësoj shumë për të gjithë atë dashamirësinë që keni treguar ndaj meje që në nisje të këtij projekti të ri. Se sa do të dukemi kështu sikur ne thjesht bëjmë punën tonë, në fakt shohim me shumë vëmendje se si e sheh publiku të gjithë punën tonë. Dhe unë gjatë gjithë kësa jave kam që në fakt shumë emocionuar për të ditur çdo koment të mundshëm rreth këtij programi. Jam shumë falënderuese për të gjitha komplimentat tuaja, po ndërkohë mendova që në hyrje të zgjidhja disa prej komenteve tuaja dhe pse jo t'i përgjigjemi këtu. Të shohim pak komentet më të shumta që janë bërë për episodin e parë. Një qershi e kuqe, mos mbaj duart e barku se na fiksove tani. Në fakt dua të them që kam një të paktën 2 vite që i vë me shumë frikë duart në bark. Se në momentin që unë prek barkun tim me duar jam me njëherë shtatzan. Por jo, nuk jam shtatzan, më shifni me vëmendje. Më shifni me vëmendje, kam thënë, kam stërthënë gjatë gjithë kohës këtë gjë. Nuk jam akoma shtatzan. Në momentin që do jem shtatzan, e sigurt është që do e tregoj se një lumturi kaq e madhe nuk mbahet dot vetëm për vete. Nuk jemi akoma, s'ka nevojë për kështu duart rokitjesh. Këto janë po. Këto ishin komentet më të shumta. Donaldin ftoi Aman, Donald Veshaj, Donaldin me çaj qershi, Donaldin e duan në Cherry on Top, Donaldin se dhe ai të kaftuar në Mëlër të Flas, Donaldi pasi edhe ai të ftoi tek Mëlër të Flas. Why not? Akoma. Ju doni që ta kemi Donaldin? Po. Do ta mendoj. Do bëj një diskutim në shtëpi, kështu gjëre gjatë, mbush mendjen se shumë i vështirë për të pranuar Donaldin, shumë i vështirë. Shohim diçka tjetër? Çfarë komenti? A moj Bora tani duke bërë si e dashur dhe si e ëmbël që të rret të ftuari duke ju bërë pyetje personale, ndërsa ti kaq vite karrierë, 2-3 intervista i ke o si ke? Unë kështu, a? Më dhe në duhet japë më shumë intervista se kaj sa kam dhënë, unë besoj që kam dhënë shumë intervista, njërë të kam folur shumë, kam dhënë për shumë intervista më lërë të flasë. Kam qënë tek se Luan Topi. Kam qënë edhe njërë tjetër të më lërë të flasë. Kaj që kam qënë, pas ka të drejtë, 2-3 intervista pas ka munë. Duhet i japë më shumë, ose unë iftoj të gjithë të ftuarit e mi të më pyesin për çfarë të duan në këtë program. Mund të jenë të lirë të gjithë ta bëjnë këtë. Ky koment i fundit që pashu vazhdon edhe shumë më tepër pastaj që janë këta njerëzit që bëjnë këto hartime pse shtirë se bëhesh kështu gjëra të tjera, nuk mendoj se shtirem, por ai shkon sa jam kaq e lumtur që bëj punën që dua. Jam gjithmonë e qeshur, as pak e shtirur në asgjë që bëj. Gjithsesi, ju kam thënë që në programin e parë qershia ambitort nuk do jem unë në këtë program, kështu që le të mos flasim për mua, po të flasim menjëherë me atë që do të vi tani sepse është një nga personazhet më dashur të publikut shqiptar. Ai është balerinë, është koreograf, ne e duam shumë sepse nuk e njohim vetëm për profesionin e tij, po e njohim shumë edhe nga ana personale se e kemi njohur brenda shtëpisë së Big Brother. Zonja dhe zotëri, Ilir Shaqiri. Si jemi? Priti e ëmbël, ha? Jemi kështu të ëmbël shumë ne këtu, të presim me shumë ëmbëlsi. Faleminderit për ftesën. Ti në super formë si gjithmonë. Oh, faleminderit shumë. Jam u vuri re format. Ndërkohë që mua më thon mos kanë një formë tjetër këtej, por jo, akoma jo. Po merresh pak me baletin apo jo? Jo, fare tani jo. Prit se kemi punën tetor. Në tetor fillojnë të gjitha këto stërvitjet për baletin e për gjitha këto. Duke gërcyer, duke bërë diçka në TikTok. Mirë, nga këto kështu. Nga këto që kam përshtypjen ti do na vije një dysh aty direkt. Nga këto të vështira, se të janë vështira. Këto video kështu që tentojmë ne të kërcejmë. Ilirësia. Super mirë, gjithmonë lëvizje, sidomos nga janari e këndej themi, kam u thuar jashtëzakonisht shumë, jeta ime në Itali vazhdon
intensive. Mm-hmm. Jeta në Shqipëri gjithashtu shumë intensive, sepse po ndaj për këtë dua të flasim patjetër shumë gjatë. Ka kaq shumë vite ti ke je larguar nga Shqipëria që në vitin 92. 92, kur kam lindur unë, ti ke ikur. Okej. Okay. Sa i ri që jam. Që atër jeta jote është ndarë, Itali, Shqipëri, po asnjërën nuk lë më mbrapa, në të dyja jetët jetë njësoj aktiv. Jam në të dyja jetët shumë aktiv, në të dyja jetët paralele, themi midis Shqipërisë dhe Italisë, si edhe midis familjes time dhe familjes nënës dhe të babës, vazhdoj dhe gjithmonë i ndjek, i përkushtohem, sepse janë primar në atë që unë jam sot. Kështu që me shumë kënaqësi jetoj atë që është sot e kësaj dite vendi im, sepse meriton që të meriton që të jesh këtu sot, meriton që të ti dedikohesh, ti përkushtohesh sepse ka shumë për të bërë, mendoj. E vërtet, e vërtet. Gjithmonë me kokën pas, edhe kur shkon andej prit, Shqipëria ime dashur, sa do bëjmë gjëra të bukura gjithmonë bashkë. Pa diskutim. Deri në dhjetor të ka sjell në Shqipëri Dancing with the Stars, çdo javë, çdo javë, çdo javë. Po tani çfarë po të sjell kaq shpesh? Atëherë, sigurisht ka disa projekte, disa prej tyre të lidhura me atë që është, themi, kërcimi, dhe që është, dhe do jetë gjithmonë objektivi primar i jetës time, por një super projekt që unë e kam shumë për zemër dhe që do ndodhi në këtë godin... Me zi po presta dhe gjërë. Magjike, është aji që Lori Hoxha, Sara Hoxha, Ledion Liqo, e përqafuan me shumë përzemërsi, me shumë besim dhe që është yjet e diasporës shqiptare. Yjet shqiptare të diasporës është projekti më i ri nga Ilir Shajshiri edhe si ideator tani këtij projekti. Kjo ide mua më lindi, themi, duke jetuar në Itali atë që është etja për zbulim dhe për promovim që të rinjtë me origjinë shqiptare kanë. Mm-hmm. Dhe ne realisht jemi një popull që vlejmë. Këtë po e demonstrojmë shumë dhe shumë më mirë sot se sa dikur, ku do jemi. Dhe një familje ka që madhe si Top Media, i dedikohet këti, themi, qëllimi, këti objektivi. Një falenderim jashtëzakonshëm Fondacionit Dritan Hoxha, që gjithmonë përqafon atë që është ëndra e të rinjve, promovimi, zbulimi dhe sigurisht sjella e tyre në atë dhe. Kush është gjëja? Gjëja është që Iliri shkon sigurisht me një super cast artistësh në shumë kryeqytete të Evropës dhe jo vetëm, për të zbuluar dhe promovuar ata që janë talentet me ADN shqiptare. Me fjalë çdo njeri që ka një nën, që ka një baba, ose që ka lindur në Shqipëri dhe më bon jeta e ka përplasur për tej kufive, do ketë shansin e jashtëzakonshëm që të prezentohet në të gjitha ato që janë gjinitë e artit skenik, dhe të tregoj kush është, të tregoj vetë vetën dhe sa i Zoti është në atë që dëshiron të jetë një ditë. Ndoshta pse jo, ti edhe një figurë primare dhe pikërisht në Top Channel që do ta zbuloj dhe që këtu do bëhet një super finale me gjithë talente nga gjithë bota. Po talentet janë të gjitha fushave. Janë nga të gjitha fushat e artit skenik, me fjalë, këngë, recitim. Pra nuk kemi të bëjmë vetëm me baletin, se kur shohim ty themi ka diçka me baletin se s'bën. Jo. Çdo gjë që i përket skenës, skena është e juaja dhe mundohuni të bëni atë që dini. Mbusheni skenën. Sa më mirë, mbusheni skenën. Unë mendoj që projekti që së shpejti themi dhe fal ndihmës si jashtëzakonshme të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, që e ka përkrahur, e ka përqafuar këtë projekt, do krijoj atë që është në një farë mënyre shqiptarët nuk është se vetëm largohet, shqiptarët edhe vinë në Shqipëri për të demonstruar ata që janë, për të shijuar vendin e tyre dhe pse jo, për të bërë protagonistë të këtij vendi një ditë. Kështu që unë mendoj rast më unik se ky nuk ka. Është një projekt shumë i bukur, vetëm mezi po pres. Dhe mezi pres dhe unë. Po, keni një kalendar tani për vendet ku do shkoni, kryeqytetet kur do jeni? Kan filluar aplikimet në Top Channel dhe realisht ka pasur shumë kërkesa, shumë prezantime në shumë thash fushat artit dhe sigurisht ajo që është edhe partneria ime në gjithë këtë
rrugtim, themi, të momentit, që është Lady Aliko. Lady Aliko. Lady Aliko. Po. E jashtë zakonshme, na përputhe mendimet, si dy tironësat vjetër që jemi, dhe po mundohemi të krijojmë atë që është gjithë skenari i momentit, për atë që programi do jetë në të ardhmen. Nuk është e thjeshtë, do spostohemi në shumë kryeqytete dhe qytete, siç po thoja. Është shumë impenjative patjetër, por duhet i bëjmë thirrje të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen nëpër botë, të bëjnë aplikimet e tyre dhe të bëhen patjetër pjesë e këtij projekti që është vërtet shumë i bukur. Vërtet shumë i bukur. Do jetë një arenë talentesh shqiptare. Totalisht shqiptare. Unë mendoj që do godasi. Çfarë mund të ndodhë me të gjithë ta personazhet që do i afrojnë këtij projekti, edhe do bëhen pjesë e këtij projekti? Vështirësinë më të madhe kam përshtypjen do ta kem për të larguar pastaj nga Top Channel. Se mua më duhet si po shkele në Top Channel, vështirë se ikën më pastaj. Shumë vështirë. Shumë vështirë. Si e mendon ti? Më thua si ka qenë? Unë mendoj që magjia e këtij televizioni nuk do shumë fjalë për tu përshkruar, sepse është një televizion i cili unë që kam jetuar me Mediasetin për shumë vite, arrit bëj atë lloj krahasimi që çfarë duhet të ketë një televizion për të qenë i vlefshëm, për të qenë i cilësisë, për të qenë bashkohor. Këtu realisht është sikur të punosh Mediaset, punosh në një televizion tjetër evropian, ku çdo gjë, duke filluar që nga shoqërimi, që tek moderimi, është avangard. Është një standard i totalisht evropian. Prandajte me plotësinë se kemi përjetuar të gjithë këtë procesin. Edhe programet që Top Channel bën e demonstrojnë shumë qartë gjë, kështu që. Në vërtetë. Edhe suksesi flet vet. Patjetër. Bon folëm kështu tani se duket. Nuk e sigurt jemi ulur këtu përballë njëri tjetrit edhe i bëjmë kështu shefin gjatë gjithë kohës. Ose sa mirë jemi ne këtu, ju që na shihni nga ande, afta dini sa mirë jemi ne këtu. Tani, pa tjetër që flasim për gjithë këto projekte që ti ke, po sa e vështirë është për ty të ruash të gjitha balancat, jeta në Shqipëri, jeta në Itali, familja, gjithë shka tjetër, si menaxhon të gjitha këto? Shumë e vështirë, unë zakonisht ndroj 4 deri në 5 aviona në javë, duke mos llogaritur trena, makina e bicikleta. Sigurisht dhe kurset e baletit marrin shumë kohë, familjen e jetoj për fat keq pak. A ka një ankesë për ty? Jo, nuk ka ankesa. Nuk besoj që jam njeri që mund të ankohet njeri. Jo, mendoj që mund të ankoheshin që duan të kalojnë akoma më shumë kohë me ty. Kjo mund të ishte një ndër ankesat. Por tani, njeriu kur don kohën e gjen për çdo lloj gjëje dhe nuk është koha në sasinë e saj që mbush jetën e dy personave, por cilësia, mendoj unë. Nuk duhet shumë kohë për të ndedhur mirë me njëri, ose për t'i dhënë shumë njëri jo. Por, di që Emily është super okej, sepse ka një, themi, karrierë për momentin të lidhur me Netflixin, e Italisë, sigurisht. Ona, tregom qik. Po gjiron, jo, sa po mbaroi me fjalë në onda që i thonë në programacion që ishte Diari 2, Diari 2 është një telefilm për teenager, shumë i suksesshëm, që Emily është protagoniste. Emily është një tren i punës, unë e thrasë që... Ka nga i gjanë. është një tren i punës, përse që e vogël realisht është rritur me këtë lloj mënyre të jetuari, të studiuari dhe pune. Në çdo intervistë sigurisht që vëmë në duke këto lëvizjet e tua, të shpeshta këto fluturimet me avion që i ke pafund e tjerë e tjerë, flasim për gjithë vështirësinë që përjeton ti vet. Po nuk e folur shpesh për vështirësinë që përjetojnë gocat e tua me mungesën tënde. Cilës mendon se i hyn më tepër në hak ose me cilën nga të dyja ndihesh pak më shumë fajtor, të themi? Po, fajtor unë ndjem me veten time, me asnjërin prej, as me Emanuelën, as me Emilin. Fajtor ndjem për atë që unë kam kërkuar nga jeta tim, dhe për fat keq, në thonjza, ai që kërkon dhe që është freelance, sepse unë punën e gjej vetë, nuk ma ofron askush, e krijoj, dhe në qëse nuk jam në lëvizjet vazhdushme, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj,
Atëherë ndodha ajo që ti si artist vdes. Ilir, duhet sigur i ke arritur të gjitha, të paktën në karrierën tënde, po njëherë gjatë gjithë kohës aktiv, gjithmonë një hap më shumë, gjithmonë një hap më shumë. A ka diçka që thua duhet ta arrij patjetër edhe këtë? Diçka që ti e synon në karrierën tënde? Çfarë mund të ishte? Mund të ishte ajo që ndoshta prezantoja atë që dua të prezantoj, si puna jote. Yjet. Yjet po, po patjetër. Po jo yjet e Bigut, se atë ja kemi lënë Ledionit. Yjet e Ledionit janë, yjet e Dancing i ka mua. Yjet e diasporës, po yjet e Dancing i ti, yjet e Bigut i ka Ledioni, andar gjëra këtë botë. Po sikur për shembull të thoja, mund të ishte në ambicjet e tua që të drejtoje një institucion si Teatri i Operës dhe Baletit për shembull. E kam menduar. Un kam menaxhuar shumë institucione, shkolla baleti, kompaninë në Itali, baleti, flasim gjithmonë ajo që është zhanri im, por un mendoj që Teatri i Operës ka nevojë për shumë dedikim, ka nevojë për një person që është stabil. Në Tiranë për momentin nuk mund ta ofroj një gjë të tillë dhe unë nuk mbaj kur mbi shpatulla atë që nuk mund ta mbaj dot të nesërmen. Mm-hmm. Më pëlqen që kur them po është po, kur them jo është jo. Kështu që po nëse do ta kishe ti në dorë të gjithë, mendon se do bëje më mirë se ç'është bërë deri tani? A këtë s'mund ta them pa e provuar. Mirë, ti i bën disa llogari edhe përpara se ta mendosh diçka, ta pranoj apo mos ta pranoj. Në rast se e pranoj, patjetër që duhet bëj diçka më mirë. Dakor, po në qoftë se duhet ta pranoja, duhet ta mendoja, dhe unë s'e kam menduar fare që. Po ti më the e kam menduar edhe këtë. Jo, nuk e kam menduar. Po vetë e kam menduar. Jo, nuk e kam, Miral, e kam menduar në momentin që do ishte një diçka që realisht do ta mendoja për të qenë, por duke u përgjigjur pyetjes tënde, ishte thjesht në kuptimin që e mendoj seriozisht kur dua ta bëj gjën. Por që po sigurisht njeriu me ëndra jeton, sepse ëndrat janë ato që të mbajnë gjallë atë që është po, ego është jote profesionale. Jo, nuk është problemi. Nuk është një nga ëndrat e tua. Po sigurisht kur kanë qenë periudha që mund kem menduar që drejtori i teatrit të Europës. Jo. Ama se bukur ti ngullon tani. Jo. Mos thua jo. Ti je ti jo. Jam shumë okay për momentin. E di që je shumë okay, i mbushur plot. Pse jo? Pse mos ti je okay? Por kjo jeta jote mediatike patjetër që gjatë gjithë kohës ka sjell në vëmendjen e publikut me profesionin tënd, ke qenë gjithmonë një nga figurat më të dashur, apo u bëre edhe më i prekshëm në momentin që u bëre pjesë e Big Brother VIP. Aty filluan edhe njerëzit komentonin pak më tepër, qoftë për jetën tënde personale, qoftë për shumë histori që ndave aty brenda asaj shtëpie, po edhe gjykimet e njerëzve fillojnë pastaj, po edhe komentuesit kanë mendimet e tyre për dhëm për gjithçka ndodh. Janë bërë disa lajme në fakt, patjetër, janë bërë disa lajme në fakt për këtë pjesë të rrugtimit tënde dhe do doja që ti shihnim edhe ti komentojmë edhe tani. Mundesh? Do na rikthesh të rikthejmë tek brava, situatat që kanë ngelur me pikpyetje. Jo, nuk do të çoj vetëm në Big Brother, unë mendoj që i kam sqaruar gjithë. Ja, për shembull, një nga lajmet që un kujtoi që u shpërndar shumë me njerëzit po e komentonin shumë, ishte Iliri put vajzën në buzë, shpërthein kritikat në rrjetet sociale. Mbaj mend që ti nuk reagove, nuk the asnjë përgjigje për këtë, përveç sa bëre edhe një tjetër video ku e puthi vajzën tënde në buzë si për të thënë që mua nuk më intereson fare se çfarë komentoni ju. Po, do ta puthja edhe në momentin para vdekjes, do vdisja i lumtur. Se jo. Kush nuk kupton dashurinë atërore midis një babai dhe vajzës tij, u mendoj që nuk është gjë tjetër veç se një njeri pa shpirt. Unë me Emilin kam një relacion, një dashuri që në momentin që ka lindur dhe flintet e gjoksi me vogël, dhe deri tek momentin kur unë do t'ja dërzoj dikuj tjetër prej dore, të jo? Mm-hmm. Por, si sa jo më thot, unë një ditë do gjej princin tim, po ti do jesh mbreti im gjithmonë. Unë mendoj që është e drejta një babaj dhe një vajze në gjitha mënyrat, në që ose i vjen naturale të japin një puthja stampo që quhet, se kjo është një puthja stampo. Mm-hmm. Në fjalë, janë dy persona që sigur puthesh në faqe, puthesh në buzë. Ndoshta për konceptin e shqiptarëve ose për ata që shqiptarëve themi që
nuk kuptojnë këtë gjë dhe janë të mbyllur, të varfër shpirtërisht. Dhe është një gjë te masa eksesive. Unë nuk i komentoj fare, prandaj nuk i komentova, sepse unë kam jetën time, unë kam dashurinë time, unë kam atë që është shpirti im dhe që është ajo, kështu që as më intereson fare. Nuk të kam prekur fare në atë periudhë, të gjitha këto komente. As Emili nuk e kam prekur fare gjithë kjo vëmendje mediatike që mori një situatë e tillë. Jo, nuk them, po e komentoj për herë të parë këtu në studion tënd dhe thjesht për respektin që kam për ty. Përndryshe nuk do ta komentoj as tani. Sepse atë që ndjen zemra ime. Patjetër. Dhe vaj Ilir, në këtë emision, në këtë studio un kam dashur gjithmonë që të kemi këtë hapësirën e sigurt edhe ku të gjithë të ftuarit të jenë këtu ulur me zë dhe me figurë për të sqaruar ato gjëra që kanë ngelur në publik, ndoshta edhe me një pikë pyetje shumë të madhe dhe pa dhënë sqarime shumë të mëdha. Është kjo hapësira jon këtu ku mund të diskutojmë lirshëm me njëri tjetrin për dhënë mendimet pa u gjykuar mes njëri tjetrit. Pastaj nëse publiku ka diçka për të thënë pas kësaj, sigurisht që nuk është më në dorën tonë. Absolutisht, jo, kemi zgjedhur të jemi figura publike dhe për këtë mendoj është e drejtë që njerëzit të gjykojnë, po jo të paragjykojnë. A vërtet? Kështu që kush ka tru gjykon dhe gjykon me tru. Kush paragjykon është problemi i tij. Mirë, do shohim edhe disa situata të tjera sepse nuk ka qenë vetëm ky lajm për ty shumë i komentuar, në Big Brother. Buja më e madhe. Kjo fotografia me të flokët kështu është një foto mbas peshkimit. Nga sa kam dal nga deti, themi, dhe prandaj shikoj se sa i çmendur. Titulli ka bër namin atëherë. Kam tradhuar gruan i Hirsha Qiri, thotë të gjitha në Big Brother. Ja ta lexoj unë. Ky ka qenë një nga lajmet që ka qarkulluar më së shumti ndërkohë që ti ke qenë brenda shtëpisë së Big Brother. Sot kur kthehesh pas në kohë dhe e mendon të gjitha të situatës, mbaj mend, më duket atëherë edhe ke qenë jo ndoshta i penduar, po sikur kishe merakun mos bashkëshortja ishte mërzitur nga kjo deklaratë. Unë kam shpjeguar një herë, nuk dua ti. Jo, pa dashur të shpjegojmë historinë. Ai e penduar për këtë deklaratë, do doje që nëse do kthehesh pas, mbase nuk duhet të thën fare gjithë kjo histori. Absolut, jo, nuk pendohem kur për gjërat që bëj. Sepse kur diçka bëhet sepse ti don ta bësh. Dhe kjo që kam thënë, e kam thënë sepse doja që të ishte një lloj konfesionali, një lloj rrëfimi që ajo shtëpi, për fat mirë ose për fat keq, të detyron të jesh shumë i hapur. Sepse ato brenda atyre mureve të gurta, e harron që je me kamera. Jo, kamerat unë nuk i kam llogaritur asnjëherë. E kam thënë këtë gjë për të bërë shembull, themi, në një farë mënyre, shembull që mos bëni këtë gjë. Kjo ishte gjë për dënuar vetveten, nuk e kam thënë as për të vantuar, as për t'i vënë grada vetvetes. E kam thënë thjesht si shembull që pa Emanuela vet ndodhin gjërat. Çfarë tha kur e dëgjoi publikisht të histori? Cila do ishte këshilla që do t'i jepte ajo përpara se ta thoje këtë histori? Thuaje që ti jesh i hapur apo of? Jo, sigurisht jo, mendoj. Jo. Po. Çtu desh. Çtu desh ka qenë, no? Çtu desh. Shohim dhe ndonjë gjë tjetër, kemi lajme të tjera që kanë bërë zhurmë të madhe për Ilirin. O, me Albin Akon, kanë qenë këto kunjat i mbajmë mend edhe unë gjatë periudhës së Dancing. Është si Delpër, Ilir Shaqiri, këtë Albin Akos, kush jam unë, kush është ai? Kjo edhe kjo foto shumë e bukur. Unë me Albin kam punuar në Itali, në një trup baleti ka qenë si balerin, edhe unë dikur si koreograf, kështu që e njoh shumë mirë kush është dhe mje shumë mirë kush jam. Mendoj që atë që i kam thënë atëherë Albit, midis dy profesionistëve do të ketë respekt në ratë parë, dhe thjesht kuptoj që karrija ku ulej dhe rëndësia që ju dha, ndoshta e detyron të në thoj zanj, të ishte pak më sumbues, pak më intrigant, themi, për atë që ishte personazhi i tij. Po unë me Albin nuk kam asnjë lloj problemi, thashë e njoh dhe familjarisht, njoh gjithatë atë që është Albin Ako dhe enturazhi i tij familjar, përse për këtë baletë. Duket mua si e shoh unë nga jashtë të gjithë të marrëdhënie. Duke qenë se unë kam qenë edhe në shkollë baleti dhe unë them gjithmonë që balerinat janë
armiqt më të mëdhenj të njëri tjetrit. Atje lufta është më e madhe se në çdo fush tjetër. Ë? Kemi shumë ego, po luftojmë me bryla e me çdo lloj gjëje për të zënë atë. Është figurë këtu për publikun. Në shkollë të baletit mund të shkosh në klasë të 5. Atëherë bëhet konkursi i shkollës së baletit. Një sallë baleti është me levat që kërcejnë balerinat rreth rrotull, të gjitha levat. Dhe është një leve mesit që është ajo më e rëndësishmja. Dhe lufta fillon që në klasë të 5 se kush do jetë leva e mesit, që është vetëm një ai personi. Ti ke qenë aty? Jo, nuk kam qenë prandaj e lash. Te leva mesit. Prandaj e lash. Nuk kam qenë aty. Po mi, atëherë, po kape themi një levë të mesit në një tjetër drejtim, po, që është... Po, pa tjetër, ajo është të dojë partë gjithë fushë e jetës, vetëm të leva mesit, po s'pa të levën e mesit... Ajo leva mesit është arritja, janë grada dhe kërcimtarit. Po, kam për tymje, sa dojë që e themi me shakata, një kjo ndikon shumë në formimin e të gjitha tyre që futën në shkollë të baletit që në klasë të 5. Ta kjo egoja e madhe për të qënë pa tjetër më i mirë, se nuk ka vënd për 2, 3, 4, 5 të mirë. Duhet aji një i mirë. Një, dy. Tre, maksimumi. Që jo çdo kush që ka qenë në mes të levës, të ajo leva e mesit, ka qenë pasaj në mes të salës në rrjeshtin e parë. Ashtu, a? Po, sepse të ngrohesh është një gjë, të diskërcesh dhe tjesht të udhëqësh themi në sken të tjerët, është diçka tjetër. Me kë ka ndodhur kjo për shumë? Kush ka qenë në levë të mesit dhe pastaj nuk ishte? Të ndoshta Albinago. Nuk prisja ti që ka hyrë drejt për drejtë. Nuk e mbaj më mirë çfarë vendi kishte te leva Albi apo ishte anash në mes, po unë nuk mbaj mend Albin që të ketë qenë në një kërcimtar themi i rreshtit parë në skenë në opera. Megjithatë ti thua 2 deri në 3 mund të jenë patjetër shumë të mirë. Më thuaj 3 emra balerinë dhe koreograf shumë të mirë që janë akoma aktiv në Shqipëri. Shqiptar po themi. Balerin aktiv. Balerin ose koreograf? Okej. Okay. Sigurisht Adela Muçollari. Super balerin. Monumenti i kulturës. Kush është monumenti i kulturës? Kush është? Dioni. Ah, Dioni. Është gjithashtu një super balerin tjetër. Dhe një emër tjetër? Po me siguri Ambeta Toromani. Okej. Okay. Që shkëlqen sot kësaj dite në Itali. Edhe bravo i qofë, sepse arrin të mbajon top atë që është figura e saj. Vetë nuk e futet e kjo treshë. Jo, sepse unë nuk kërcej më. Po, mi e koreograf. Jam koreograf, po tjetër gjë është të bësh koreografi për tjerët, ose themi të bësh të kërcesh të tjerët, tjetër gjë është kërcesh vetë. Po, Kledi ka dhjën dhe përmëndja? Kledi është, nuk kërcen më. Me gjallë, bën edhe i koreografi të veda, super mësus, super koreograf, por prandaj nuk e futa në këtë, unë po fus në këtë kategori ata që kërcejnë sot e kësaj dite. Adela kërcen, Dioni kërcen, Ambeta shkërcen. Hajde, se më devijove pak, po ta shuaj. E lëmë kështu, shopim një lajm tjetër. Ilir Shaqiri, Jul Deda dhe Romeo do jenë finalistët e Big Brother VIP 3. E ke komentuar këtë sezon të Big Brother, ma dhe mbaj mëmë që në një moment të edhe që Romeo dhe Julin ishe si Iliri dhe Donaldi. Po, besoj se nuk ka dyshim për këtë gjë që kam thënë para se fillonte. Shenjë gjashmëri akoma? Juli, Romeo, sigurisht janë finalist, pa tjetër, pa diskutim. Okay. Tani do jenë dytë fundit apo jo, presim këto dinamikat që ndodhin nga java njavë, se aty o zotë në arrujt. Shenjë gjashmëri mes... Shere... Mes këti qifti të këti viti dhe qiftit që keni shonë ju të dy në Big Brother një? Po, ka shumë, ka. Qfarë për shumë? Po, ka, Juli ka një lojftotësie dhe arsyetimi që mendoj në gjason pak ma të timin. Po, Romeo, qfarë ka të në gjason me Donaldi? Kurse Romeo, atër... Përveç pamjes, sa të skime që a themi farë. Do të them diçka për Romeo, me që jam këtu dhe me që dua të respektoj, se okay. Më kam pyetur për këtë lloj gjëje shumë herë, por nuk kam dashur të pronuncohem. Romeo filloi si një Skoda, po që po kthehet në një Lamborghini. Këto puntatat e fundit ka marrë shumë hovë, themi në atë që duhet jetë Romeo. Ka rritur figurën e ti, ka rritur mënyrën e të qenit, ka rritur mënyrën e të folurit, të arsyetuarit,
sepse nuk filloj kështu. Kurse, ai tjetri... Kush është ai tjetri? Ai tjetri që ti e di shumë mirë kush është ai tjetri. Që kërcen më pak mirë se sa Romeo, se Romeo është më kërcimtar se Donaldi. Ke filluar tani vetëm Romeo po lavdron tani. Ato tjetrin e harrove më duke. Jo, po prisë nuk e kam mbaruar. Donaldi duke u kthyer mbrapsh në atë që është kujtesa ime për debatet që kemi pasur, për ndjesitë që kemi përjetuar, e shikoj shumë të kompletuar. E shikoj shumë më lartë se sa Romeo. Shishe. Ka përshtypjen që ai sa ke ndenjur ti me Donaldin, edhe do parashikoje se çfarë përgjigjesh do jep te Donaldi ndërkohë që ti flisje. Çfarë mendon që do mendonte Donaldi për këto që po thua ti? Po, tani nëse do t'i vi mirë për vetveten, okay, nëse do t'i vi keq për vllain e vet. Prisa do ta marr në telefon ta pyes këtu. Çfarë mendon për këto që thot Ilir Shaqiri? Do ta marr këtu tani në telefon. Dëgjohet? Mos është duke bërë ndonjë piktur. Alo? Qa po bëdon? Ama, e që këtu po pikturoj? Po pikturoj? Po pikturoj? Ke shumë pun? Ke shumë pun? Ke shumë pun? Po varet, pëse që ke? A ke pun apo nuk ke pun? Pëse varet? Jo, nuk kam, s'kam. Nuk ke pun? Mirë, oke. Jo. Oke. E po hajde, bro. Zonja dhe zotrin, Donald Veshaj! Jo, ma jo! Po që shka pikur që nuk ka në për të unë? Që shka pikur? Që shka pikur? Mirë se na erdhët, Faleminderit shumë, faleminderit. Të ftoj të ulesh. Sa bukur që nga ti. Të ftoj të ulesh dhe të gatohesh. Si ulesim? Ju falenderoj shumë, si ulesim në pranë. Doni ta shikoni edhe një herë atë përqafimin që kemi bërë. Hajde. Do të ulem ti sepse këtë e kam atë anën. Anën time me Ilirin. Po. Çfarë kishte tani? Ju ka marr malli pse të jeni në koltuçë ulur me njërin tjetrin? Mom ka marr malli për Ilirin, pa lëm koltuçë pastaj që është akoma më mirë. Po. Tani pas në kohë. E di kush është problemi? Ha. Realisht kjo gjë, ha. Në qoftë se do bëj një All Stars. Mbaje këtu, ta diskutojmë pastaj. Ah, okay. Nëse do bëje kjo, do ta diskutojmë pastaj se kam shumë të rëndësishme ta di çfarë mendon ky për këtë. Çfarë po thua? Nëse kthehem prapë në Big Brother, kam shumë të rëndësishme për gjithë Donaldit, ne do kthehemi pas pak ka publicitet, pas pak do vazhdoj biseda këtu. Jemi këtyre në pjesën e dytë në Cherry on Top, jam në studio me Ilir Shaqiri dhe me Donald Veshajn. Dy personajët e Big Brother 1 që na bënin të mendoni mes të dyve cili është fituesi këtu mes të dyve. Po ndërkohë përpara se të shkoja në hapësirën publicitare, Ilir Shaqirin e ndërpreva. I thash stop, mos fol për këtë se duhet sqaruar mirë ky diskutim. Ku doje të më dilje? Po për ndonjë rikthim të mundshëm. Dëgjoj, ndjesia atje me këtë në një studio në një divan, jo studio televizion, në një divan. Bëja të këmbën, bëja të këmbën. Janë tensionet kur i lirë në stafër. Edhe, ja, mendoj, imaginoni bëhet një All Stars, në kuptimin të Bigut, e? Okay. Tani që e kam shok, si do t'ja bëj? E, po, me qindë në zien, po tani me qindë në zien. Ka në që shokë zien dhe për formate këshu, Big Brother, ja, keni bëjnë edhe jo. Për te kishe t'i po, ne nuk jemi nga ta shok. Ne nuk jemi nga ta shok, sepse, jo, ndryshe nga këta tjerët. Nga kështë të tjerë, për ku po flisni, se s'po ju kuptoj. Jo, për Romeo dhe meritoni mu e di që të po dasim që ne nuk po shenjim që dhe me erdëm këtu për të folur, pek qeri on top. Qëtu që, po, për All Stars të po flisnim? Po? All Stars, se jo, problemi të toja se si mund të raportohet një njeri. Po do me të në tipo u bë kjo All Stars, ti e këtë mirë qënë njerë që ju të dy të jene. Kush mund tjetë tjetër, po nuk qënë dhe të dy? Po mund të jetë kush të dojë, ora, ti, do jeshti? Po pse jo, mund të shaka. Po do të marrësh leje ti. Po ja, pra kështu e bën pyetin, do jesh ti? Po unë aty dua të dal gjithkohë. Po aty jam unë. Nuk e di ta mendoj. Okej, ta mendoj. A mund të erim që kështu dhe të bëjt që gëzuar për të studio në rekomunës në ndër për të emision fantastik? Pa tjetër, ja, wakë.
Po më vjen shumë zor që nuk të respektova. Më duket sikur ka ardhur tamam në shtëpi e tani vit këto gjërat e veta si do doj. Okej. Ja bësh shumë e bukur sonte. Vetëm sonte? Po, gjithmonë e bukur. Po këtu ja akoma më e bukur dhe Ilir, ju falenderoj që jeni këtu. Të pasha në divanin e radhës. Po, në divan, o zot, jo. Po. Okej, dakord, dakord. Po, që po thashim gëzuar. Gëzuar, dakord. Tani unë duhet marrë këtë pozicionin e moderatorit. Jo, brava. Nuk pa edhe me zemë. Jo, dhe mua më ndodhi, a për akshu. Gjas me ishte e bravat, po. Dona e të veshaj. Po, më thoni. Mirë se erdhë. Falenderoj shumë. Më duket shumë e çuditshme njëri që duhet bëjmë këtë intervistën. Gjithmonë na është dukur e çuditshme sa herë kemi qenë përballë njëri tjetrit për të bërë intervista të tilla. Plasa. Po, edhe mua. Po ti ç'ke, pse të kapi vapa? Po në sikletë. A jemi si në shtëpi? Jemi si në sikletë. Jemi si në shtëpi. Po do na në seriozisht, pse mendon që i gjithë publiku mua më erdhën aq shumë mesazhe, ftoje Donaldin në Cherry on Top? Pse mendon që duan kaq shumë të jesh ti këtu? Mendoj se patjetër që mund ti këtë marrë dhe malli, se kam pak o larg ekranit. Besoj se situatat janë të atilla që në kone bigut njerëzit duan të adin mendimin tim ose opinionin tim për situatat. Faktisht Romeo është pjesë formatit. Dhe mendoj dhe pjesë tjetër që njerëzit duan të nashrojnë ne përballë njëri tjetrit, apo jo Ilir? Aq herë na kanë parë përballë njëri tjetrit dhe prapë. Po mendoja një gjë që ne me fjalë ofendimi ynë maksimal. I shtrëmët më thoshë mua. Si mund të thosh më i shtrëmët? Po i shtrëmët nuk kanë gjetë. Unë po bëj palestër vetëm që mos jemi shtrëmët. Çuni shtrëmët. Vetëm fjalë një shoqë. Ka qenë çuni shtrëmër dhe ky burr i vogël. Burr i vogël, ja kaq ishin. Këto kanë diapazoni, diapazoni ynë i ofendimit. Kurse sot janë shpik fjalë të reja. Ja shpik fjalë të reja. Ja, janë shpikur fjalë të reja në fjalorin e Bigut. Është një megon. Megon? Gogon? Gjithsesi do flasim për Big Brother, është e pashmangshme në këto kushte që të bëjmë muhabet e Big Brotherit, por fillimisht dua të di nga Donaldi, jo unë se unë e di, por gjithë publiku kam përshtypjen që duhet ta di, tani që ti je pa Romeon, çfarë bën ti në jetën tënde? Çfarë bën? Deri Liri në telefon. Po, mami, deri plas me Liri në telefon. Mendoja përpara se Romeo të futej në Big, mendoja se do kisha kohë që të merresha pak me veten time, me studio, me podonin, me këto dizajnet, arkitekturën, e thash se qysh zoti unë do merrem pak me veten time tani. Do pikturoj kështu, ato ndryshe. Por jo. Ne nuk kemi jetën tonë, jeta jonë është Bigu. Zgjohemi dhe fjo me Romeo, po të betohem. Madje, dhe kur jam, është shumë interesante, se jam bashkë me Marion gjithë kohës, sepse Romeo rinde shumë me Marion, për pas se Romeo të futej brënda, dhe tani është përgjegjësia ime që Mario tri me mua, dhe Mario, kur rinë zyrë me mua, kam i fytyrë gjithë kohës që shumë. Të them, o Mario, për qa kjo gjithë thovë? Keqë, jo më asgjë, po që ke këto vetë? Jemi gjashtë kohës në këtë tensionin e Biku, dhe tensionin e Biku nuk të lëshë ti të bësh gjëra të tjera. E keni si linja guida? Po, është një linja familjes tonë. Ju kanalizon. Është një familjes tonë. Yes. Dënajnë, e janë këto periudat e gjata, dënajnë shpirti, se si më vjen të trasa shto. Përshëndetje, Bora, po. Përshëndetje, Dënajnë. Kisha një pyetje tjetër, një kuriozitet personal për të. Tani që është hera e dytë që ju ndahen një kështu nga njëri tjetëri, edhe ti edhe Romeo, gjatë periudës që ti ke qënë brënda në Big Brother, bashkë me shokun të në të ngushtë atje brënda, Romeo ka qënë shumë aktiv jashtë, me një fushati arzakonshme për ty. Ta një kene ndruar rolet, a i është brënda ti e jashtë duke u stresuar, duke u marrë me të gjitha gjëre që ndodhin me Romeo në aty brënda, cili roli është më i vështirë, cili pozicion? Unë mendoj se të jesh jashtë ati formatit dhe të kesh dikët të familjes tënde brënda është me vështirë se sa të jesh vetë brënda. Kështë me ndojë unë, të pak të nuk po e vuaj më shumë situatën e Romeos tani, se pjesën kur unë isha brënda Big Brother. Për mua është me vështirë tani, se që isha brënda. Vërtetë, shumë, po shumë e vështirë, sepse duaj që ti flasë Romeos, nuk i flasë do të, duaj që ti themë se si të veproj. Po nësi do kisha mundësin që ti flisja, qëfar dojtoja? Ndithoja që vetëm të qeshte njerëzën në fytyrë, kaq, dhe si. Romeo, vetëm qeshje shumë najsë. Vetëm qeshje fytyrë, kaq, dhe si. Okej.
Edhe ti jithë ndoshta ca karafila. Po, po dali se ka surpriza, se s'dua ti zbuloj, sepse tani po afrojm finalja. Po, po, ja, i liri di disa gjëra, po po do ndodhi me kalimin e kohës. Po ti besoj se di, a nese, nese, elema, elema, po. Donald. Donald Veshaj. Po. Tani që është Romeo 24 orë në 7 ditë të javës brenda Big Brother, çfarë ke parë ndryshe tek Romeo? Çfarë kam parë ndryshe? Në çfarë ke njohur akoma më shumë, diçka që nuk e dije që ai do ta bënte aty brenda dhe të ka befasuar, qoftë për mirë, qoftë për keq. Okej. Okay. Unë ka befasuar tek Romeo pjesa e durimit. Nuk e dija se njeriu do duruar. E vërtet. Nuk e dija vërtet as njeriu të duruar, sepse thjesht e mendoi Romeo në këto situata që po ndodhin aty brenda në shtëpi, nëse do kishin ndodhur jashtë. Kaq detsit. Dhe ai është më ka befasuar me durimin që ka. Ndonjëherë mund të duket që është pak që nevrikoset, nervozohet, por me situata që ndodhin aty brenda, ti nuk e faje dhe nuk mund të dëgjosh njerëzit që thonë, po merri me sportivitet apo se po nëse do ishe ti në vend të Romeo, si do e kisha përballuar ti këtë Big Brother me këta personazhe? Unë mendoj se ky Big është shumë agresive dhe nuk mendoj se Romeo është shumë më mirë se unë. Loja është shumë më agresive këtë Big. Apo jo? Po normal, edhe unë kisha shumë më agresive. Edhe unë kisha bëja me Monikën aktore, po nëse do isha përballë Eglës aktore. Tani ndryshon. A kupton? Si do ishte Iliri përballë Eglës? Ora po ta them unë. Si do ishe? Si? Çfarë? Më kam 100 gjëra në mendje për të pyetur edhe po prap jam te ajo që ja di përgjigjen. Romeo, brenda shtëpisë Big Brother. Se keni kohë që nuk takohemi brenda. Po, mund të bëni po mua vetëm njëri tjetrin edhe të shpëtojnë. Pyet e pak Donaldin. Çfarë ndodh me faktin që Romeo ka deklaruar brenda shtëpisë Big Brother që ne me vëllezrit jemi shumë të lidhur dhe kemi një portofol. Thuaj pak Donaldit na shpjegoj. Çfarë ndodh? Kjo është një tekst që duhet të prekur. Nuk do të shpjegoj. Nuk do të prekur se po është vërtet e kemi marrëdhënie shumë të ngushtë me njëri tjetrin dhe ti e di shumë mirë të gjë. Është vërtet ajo që thot Romeo që ne kemi një portofol sepse ne të gjitha gjërat i ndajmë bashkë, si vëllezë, si familja, por un kam edhe disa sekrete sepse ata nuk i dinë, domethënë. Dona shumë kesh apo? Jo, jo, jo. Dona kesh? Un tani po po vrisja me një çast portofol të vogël. Portofolio ndon aty që më lehtë. Ah, okay, okay. Po, që kemi një buxhet, po, që mbajmë ato lekë. E kuptoj hallin tim. Po, ndan në përgjithësi. Pse kupton hallin tim? Po pra për punën e portofolit. Po po, se kanë bash. Jo, s'ka. E rëndësishme është që gjithsesi vëllezrit mua më duan shumë dhe nëse Donaldi do që të më bëjë një dhuratë mua janë të gjithë dakord. Do të marr lehen e gjithë, po, a mund t'ia bëj të borën? Dgjoj, po. Kur të marr kur të ndodhi ajo që është mrekullia, themi, dasma. Propozimi që ti s'na erdhen premier, vazhdoj, vazhdoj, s'ka, vazhdoj. Bëje që pjesën e dasmës të paguhet nga gjysma e portofolit Romeos. Po bravo, atje si dje se dhe pjesë e gjysmës së Romeos ndahet në përqindje të tjera. Ka dhe Mario pastaj. Edhe bashkë i thënë që po ka shumë degëzime të tjera pastaj. Ka degëzime si puntoke, po. Meqense na çoi Iliri pak të dasma. Po. Un duhet të bëj borën prezantuese, kështu që po të pyes, a keni plane për dasëm? A kemi plane për dasëm? Po unë bëra një propozim. Planet për dasëm ne i kemi, i lirë, se pas dasëm të ne planet për dasëm i kemi. Por nuk besoj ta një afer, them nga viti tjetër, nga vera tjetër, sepse mendoj që ta shqiojnë në shumë, si me me. A je dakor ti? Jam dakor se më mirë tek se se qift. Oke. Okay. 2025. Se ka të bëj? Normal. O i lirë, më mirë. 2025, okay. 2025, më mirë. 2025, më mirë. Është më mirë. 2025. 2025, oke? Oke. 2025 dhe fillon baje për... Fillon baje portofolin gjithë për vete. Të plasëm pak më tepër për dasmën, unë jam shumë e lumtur për faktin që me të gjithë dasmën time do merret Donald. Se? Dhe unë nuk duhet me mundë e thjesht të ftuar në dasmën time, nuk duhet asnjë lloj stresi të tillë. Të merret Donald me çdo gjë. Jam shumë i lumtur. Unë ajo që mund të bëj t'jap si kontribut është që t'ju mësoj valsin e lumturisë. O, sa i bukur. Faleminderit. Ja, zgjidhem edhe këtë, e zgjidhem. Tani, tregoj pak moderatores për banteje. Çfarë mendimi ke ti për partneren tënde në jetë? Çfarë të mirash ka ajo? Çfarë të këqijash ka ajo? Çfarë duhet të ndryshonte ajo? Ja ta thot i ftuari tani. Çfarë të mirash ka ajo? Ajo ka gjithë të mirat e botës.
Do me thënë, qërqia është shumë pak, e këpëton? Au! Yes. Kjo është i pyetje që tëftuarit nuk kep se t'ja bërë, sëse t'je ti përqizhjen. Po, moderatorja gjithse si do të di një defekt të partnerës tënde në shtëpi, në bashkëtesën që keni ju. Në bashkëtesën ka probleme me gjumin. Çfarë do të thuash me këtë? Ka probleme me gjumin nga që ne mbajmë televizorin tek biku gjatë gjithë kohës, edhe nuk e bëjmë mirë atë ndarjen ditë natë ditë. E kupton, ulim grillat, ky është problemi. Dhe ajo është kreta vuan, çikse duhet të shohat që shkojnë në studio të vit merret me emisionin. Më thuaj? Prezantuese. Po, ankes, jo, jo, asnjë, asnjë. As edhe një gjë, më shikoni si jam tretur si njerëz. As fare. As. Je lirë çfarë do fjalë? Çfarë do fjalë? Këtë tretjen e këtij më shumë po vuaj unë se bu nga 4 orë palestër në ditë. Po, pra, që ta justifikoj, po. Okej. Do na ndihmojmë këto. Po. Cikletet që kishim, që duhet i bunim pa tjetër ca pyetje kështu njëri tjetrit, tani mund të flasim për romancën lirëshëm. Si tani është romanca? Për Romeon dhe Heidin. Ah, okej, për Romeon dhe Heidin. Tani do flasim për anën romantike të Romeos brenda shtëpisë së Big Brother. Ti vetë dije... U qëtëve dhe ti? Jo, ti vetë dije që Romeo është kaq romantik. Nuk do t'i thë romantik. Romeo thjesht... Përveç se është njëri emocional, i merë për zemër situatat që i ndodhin jo vetëm të dashurës së vetë, po dhe të njerëzve që ka gjanë, unë mendoj se Romeo bën për njëri unë që do. Kështu që e justifikon çdo gjë që bën për atë vajzën, ai ndihet i lumtur dhe s'ka pse mos jetë romantik, në mënyrën e vetë. Sepse çdo njeri është i veçantë në mënyrë se si i shpreh ndjenjat. Ty të pëlqen romanca e tyre kur e sheh nga ekrani, të pëlqejnë të dy bashkë? Po normal që po, pse jo, Romeo është i lumtur, unë e shikoj të lumtur, në gjithë ato tensione dhe debate që janë në shpinë momentin që ai është me Edin, është i lumtur dhe kaq më mjafton mua si vllai i tij që ti jam okay me këtë gjë. E kupton, kështu që. Donald, bëri gjëra të mëdha, thuaj pora. Dhe intervistën të Fan Clubi në lidhje me Romeon, edhe bërë edhe një shaka atje, po u kam pyrë kafe me babajnë e Heidit, dhe të gjithë ishën kështu, ua, seriosisht, ke folur, keni pyrë kafe, jeni takuar me familjen e Heidit, pas të e tregove që është shaka. Por pas gjithë situatave që ka ndodur, fakti që Lela dhe Kaci takuan Heidit, ka patur në një komunikim të themi me familjen e Heidit? Po, ka pasur një komunikim dhe kjo... E pit kafen? Jo, kafen jo, sepse ata në Itali dhe presim që ata të dalin nga ajo experience, Romeo dhe Heidi. Por, kam fol me mamin e Heidi në telefon, edhe kemi shkëmbyrë dhe disa mesaj dhe lidu dhe me situata që ndodhin brënda shtëpis, dhe pa tjetë që kemi fol në telefon, po. Kemi fol në telefon, fisin vazhdimisht? Po... Do me dhënë, nuk është se shkruaj në mëngjes, mirë mëngjes, ishdo mëngjes, po flasim atër kur duhet folur, për një situatë rënduar, për një situatë cikletshme, flasim. Do me dhënë, flasim, ola, flasim, flasim. Mund flasësh për shumë? Ta marrë Danije, live? Po. Mamin e Edit? Mamin ose babin, këtu duash, me afton që ne të kuptojmë që realisht ju keni komunikim, ju do nëjtë veçhejtë. Me babin e Edis kam folë kur, për me mamin e Edit po, dhe është një zonjë e vërtet. Ta marrë tani live nga... Po, po e more pa tjetër. Oke. Ta përshëndesim njerë. Oke, vetëm do t'i themi që... Oke. Zonja Laila, po. Nesja i fisi. Alo, Donaldi. Alo, mirë broma, Laila, sija. Mirë broma, sija ka lohë. Sija, po të marrë nga emisioni Borës. Mirë broma. Qëri on top. Edhe të mora... Mirë mbrëma, dhe nga krushit nga Italia. Ose një sashiri, me ne. Kuptojmë në të dy a gjuhët. Po, jo, thjesht e një pyetja nga Bora, prezantuese e emisionit, që... Nga prezantuese, okej. Po, që qëfar marrëdhënie kishin bashkë, dhe unë përshpjegoj situatën që në njërë flasim telefon, për situata që ndodhin brënda dhe çdo gjë është okej. Në vetëm, kjo ishte situata. Në fakt, mua vetë do desha bëja këtë pyetje, sepse unë e dija përgjigjen, po duhet ta bëja këtë pyetje. Të përshëndes shumë, të përshëndes shumë, faleminderit. Të përshëndes, Bora, ju përshëndes gjithëve. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të përshëndesim, të përshëndesim shumë. Mirë pafshim, qa, qa, mirë pafshim. Ja e bëm edhe këtë punë.
Unë itali jam, qose... E besonit juve? O, o donat... E besonit donat... për para? Po, jo... Por, kur je për Itali ti? Të dielën, jo, unë shkoj e vikshu që mund të... Do të njësja dy bidona vaj u liri, të që shanë dojë. Edhe atë rakine fiti tri. Rakine kacur. Po, rakine kacur. Pra me ndini të jetë për faktin që përmëndesh her pas herë nga personajët aty. O, mi që përmëndem, o i lirë, po më përmëndi dhe me i nato, vla, sikur... Sigur i kanë gërë burë. Në vëndin tëndë, unë dhe me i lirin jam mirë, imagino me tjerët, su që nuk e kuptoj. Më përmëndi me mlef, duan gjazit kohës të shfizohen shdoj gjë në avatajin e lojës, por mendoj se në njerë duhet parë dhe ana njerëzore, jo vetëm loja, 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 loja. Mendoj unë. Nuk e cikur debate do menojnë gjatë gjithë kohë. Po debate, po debate ka rinë ofendime. Që në njësit e këti sezonit të Big Brother, duke si kur ata personajet kryesore dhe lufta të ndaj, po themi përçmime në matë mes Romeos edhe Juli. Do shkomentuar shumë në njësit e këti sezonit. Po tani duke cikur gara shkone, shkone, shkone edhe me debate shumë të forta edhe me personajet të tjerë. Këto kohët e fundit debatet shumë të forta janë mes Romeos dhe Meriton. Po, okay. Ti çfarë mendimi ke për këtë? A mendon që mund të ketë një finale të ndarë mes Romeos dhe Meritonit që ata janë vërtet shumë të fortë përballë njëri tjetrit? Së di, ta shohim, është një format e sivjeshmi sidomos që është i paparashikueshëm. Sidomos me mekanizmat e ti për ta përcaktuar që tani se kush do jenë ata dy të fundit, ata dy finalistë. Ti zoti analisti mendon? Të me ndonë dytë fundit? Sigurisht finale, atër Juli po, Romeo po, Heidi po, dhe pasaj mbetet me disë Eglës dhe Meritonit. A e kuptojmë. Donald, me gjithë se Eglën e kemi patur të këfimi 5 herjo, ti qëfar me ndonë, ose brënda shpisë të Big Brother, nga gjithë personajët që janë aty, cilit doja jepje rolin e Eglës që ka patur, rolin e Klarës të këfimi 5 herjo? Cilin do t'ja epja rolin e Eglës? Ajo kolegja e keqe, ajo kolegja që do të të pengoj që ti t'ja dalësh, ajo kolegja që është servile e shefit. Po, oke. Kuj do t'ja epja rolin e Eglës? Apo Eglës? Nga personajët aty brënda. Eglës? Rolin e Eglës, Eglës e ka bërë atë rol në filmin Peserio. Kuj do t'ja epja? Ka një personaj tjetër brënda shpisë të Big Brother që i shkon kjë rol? Që i shkon kjë rol? Francesca. Francesca? Yes, ajo që... I shko, no? Që se marrës, po i shko. Mirë, se folëm gjëre gjatë tu për Big Brother, pak për gjërat të tjera, po do vazhdoj biseda pa tjetër edhe më gjatë se kaqë. Ne jemi në fund të kësaj pjesë me Donaldin edhe me Iliri, sigurisht që do jenë edhe në pjesët e tjera, po tani është momentit ju përshëndes me muzikë shumë të bukur, sepse nash bashkuar Angela Peristeri. Kitesh në herë ma thuj pëse s'po ndëgjon. A ke besu në herë vërtet të shurin ton. Se kanë me t'pra t'y lotë mija. Dhe kur tjetërën bërë që afon, do t'a jap zoti ty atë që meriton. Base ti një dit pëndohesh, prap të ku meriton. Base ti një dit pëndoj,
Bashkëbiseduar ku me njëri tjetrin për të ndarë eksperiencat e datëm gjërat më të rëndësishme të momentit për së cilin për i tyre. Vazhdojmë kemi me Ilirin edhe me Donaldin, po tani kemi në koltukun ton të rehatuar edhe me një gotë për para edhe Angela Peristeri. Përshëndetje, Angela Peristeri. Jam me tre shumë të mirë këtu, që i duaj shumë, shumë që jam shumë e lumtur që kam ardhur. Edhe ne jemi shumë të lumtur sepse e di që isha edhe angazhuar, madje po na tregoje në telefonatën që bën. Po vërtet çfarë ishte kjo partia e re që kapur? Kisha një dy ditë që xhiroja një klip, që ishte pak i vështirë se kishte shumë skena. Megjithatë, do ta gjej se s'bën kohën që të vije në këtë emision. Jo, prandaj isha shumë e lumtur, se tash kaq angazhuar është, ai skena se po më tregonte çfarë nuk po më tregonte për klipin e ri, ishte edhe kështu më një kali me ca vështirësi shumë të mëdha dhe ndërkohë më të vërtet. Të marr më vonë se ambi kal. Ishte një kal, më duket afrikan, i zi shumë i lartë. Sa kile? Nuk e peshova. Se peshove? Megjithatë unë nuk arrita dot të hipja si për këtë kalit. Po pse? Sepse kishte shumë miza të vogla që e bezdisnin dhe ai. Çan ato miza më motë. Çan ato miza më motë. Ço që xhiruam pas kera çfarë? Aty te kali zirin ato. Gjithkohë. Sa të vështira ishin këto skenat e këngës së Angela, se ne shohim kështu gjithmonë vetëm produktin final, themi as sa bukur janë kënaqur. Ishin këto gjëra vështira, faktikisht. Po, është një këngë gypsy, si Gypsy King, po themi. Dhe është gjëruar komplet në ambiente që ne kemi improvizuar me cigan, me shumë figurant. Kështu që ishte tamam se kur gjiroje një film edhe ishte pak e vështirë këtë gjirim. Po, premizave apo? Premizave për çdo gjëje, për baltës, lumejnve. Lumejn, ok. Kishte gjëra të ndryshme. Ok, shumë mirë. Po më si po presta shikoj të klipin, vërtet. Do më si po presta. Kemë ndonjë gjë nga ky klipi? Po, ja, ok, kemi. Ja ku e kemë? Ja ku është Angela? Ja dhe Kali. Ja Kali se bën. Ja dhe Kali zi. Jo, unë do më. Hajde. Angela, ndërkohë që ne shohim këtë video, do na këndosh pak në refreni i këngës së re? Refreni faktikisht e këndon Muarrem Ahmeti. Okej. Kurse unë këndoj strofat dhe pak refren, të këndoj pak nga strofa ime. Do t'ju flas për një dashni që e kam pas, ishim vetëm në fëshi. U për herë të pari thash, a o zëmë, unë as kanë si t'ju s'kam dash. A sa e bukur, sa e bukur. Ani dhe kjo ishte prap dashuria e humbur? Urdhra? Dashuria e humbur ishte prap? Një dashuri në kujtime, është dashuria e parë ime që unë e kujtoj dhe e gjej papritur tek ai kampi që shkoi pastaj. Po gjen? Po pse ka qenë aty më përpara ai? Që ti ke dashuruar? Kërkoni mbi kalin dhe vazhdoi kërkoj. Kërkoni mbi kalë, shumë mirë. Shumë mirë. Angela, ke 24 vite karriere? Po, 24. 24 vite karriere mbi 100 këngë. E ke përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision, nga shumë kompeticione që ke marrë pjesë, ke fituar çmime pafund, shumë ke bërë në karrierën tënde. Po, cilin do veçoje si kulmin e karrierës tënde? Faktikisht, sa po e përmend, unë do veçoj Eurovisionin. Ishte një eksperiencë shumë e bukur për mua. Pavarësisht se unë rastisa që shkova në kohë Covidi dhe çdo gjë ishte shumë e komplikuar me maska këndonin? Me maska bënim prova. Okej. Okay. Por që për mua është një eksperiencë shumë e bukur që do doja që ta rijetoja edhe një herë, sepse unë për shembull turet. Sa kush e përfaqëson Shqipërinë në Eurovision përgjithsisht ankohet në fakt. Nuk ka qenë një eksperiencë e bukur, se nuk kam patur vështirësi, kam patur shumë. Jo, nuk kisha asnjë vështirësi. Kam pasur asnjë vështirësi. Ti e ke shkuar vetë afër, më shumë tepër e lumtur. Ua, dis për Ronela kjo. Sa? Ska lidhje se Ronela nuk ka lënë mirë në Eurovision. Jo, nuk ka lidhje Romeo sepse ti Andrea, ska lidhje. Kam në mendje Romeo veç e shoh Big Brother. Ok, skaqe. Skaqe se marketing, është marketing. Me Romeo, mos harro. Çdonjëri ka një skuadër të caktuar, kështu që skuadra ime ndoshta ka rastisur, ishte shumë e mirë dhe unë nuk kam asnjë ankesë. Jo, Ronela thoshte se që nuk ishte suport financiar. Do ta marrim Ronelën në vazhdim, do të marrim edhe ty, po prapë që të pyesësh dhe të shuash gjithë kuriozitetet e tua. Po, po. Keni drejt.
Angela, ke patur bashkëpunime me shumë artistë të ndryshëm në gjithë këto vite të karrierës tënde, po më trego pak cili ka qenë bashkëpunimi më i vështirë për ty. Të them drejtë, nuk kam pasur. Po një bashkëpunim me një artist që ti do shumë që ta kesh një bashkëpunim, po nuk e ke patur dot për arsye të ndryshme që nuk ka ndodhur një bashkëpunim, po ti e do shumë. Po dua një bashkëpunim me Romeon dhe Donaldin. Bashkë, po tre. Ja njeriu që përfiton direkt. Jam që jam suprit një herë të marrin këto gjëra. Por që nuk më kanë ftuar, kështu që s'është bërë. Po kur të dalë Romeo vërtet, ne do ulemi bashkë me menaxherët. Të flasë kohë, të bishë ka semi kështu t'i vërshë. Pa tjetë që po, sepse Angela ka një zëtë mrekullueshëm. Vërtet dhe është një vlerë, është tuar në qëse ti bëni bashkëpunim me Angela. Pa tjetë. A, si diskutohet, është një kuta gjenjë. Por, unë kam e dorë fatë mirësisht nga muzika, për fatë i ti të mirë, por Romeo pse jo, sepse kam një dy tema shumë të bukra të Romeo, si me zi për presë që... Nëjse, gjithë e si bashkëpunimet kanë qenë gjitha shumë të mirë, dhe me të artistet që kanë bashkëpunuar kanë qenë shumë të mirë. Po ti ke bashkëpunuar edhe me artist grek edhe me artist shqiptar, me kështë më e thjeshtë të bashkëpunosh. Dëgjo, grekët kanë një lloj etike profesionale që ndoshta neve na mungon akoma pak, sepse janë më korrekt në gjërat që bën, janë korrekte shumë oraret që unë kam fiksim që në Shqipëri gjithë vonohen. Kështu që kjo ndryshon, kurse si artist ne kemi artist shumë më të mirë se ata. Kush ishte bashkëpunimi më i mirë? Kemi një problem korreksim. Më i mirë, fare më i miri. Po. Po nuk dua ti veçoj, po se unë kam duhet e më artist shumë të mdhenj. Po e marë, në rast... është gjë e mirë kjo, nuk është gjë e keshë kjo që po thomë. Por klikime më shumë dhe për hitin më të madhë që është bërë, ka qënë kënga Habibin, bashkëpunim me Capital Tin dhe Mandin. Sa të mirë si janë, mërë atë. Si bashkëpunim artistike, pas taj ka shumë, që kam dhe Liu, Labino Tahiri, se së po më vinë tani gjithë ndër mënë. Sa që unë kam mënduar të bëjtë një koncert dhe citar që tiftoj të gjithë, se unë kam bashkëpunim vetë me Meshkuj. Vërdat? Për që tiftoj të gjithë. E ti jenë të gjithë në përkuaj. Fto një vajzë për bashkëpunim e ty, fto e kulaj. Dijo, e kam mënduar, po akoma nuk kam gjetur një bashkëpunim që të interesant me një vajzë. Jo. S'ke gjetë asi që... Jo, akoma nuk ka ardhur kjo moment. Po që jam bërë të vajzë asë shumës? Po i më shumë të mira jam, po s'ka ardhur kënga. S'ka ardhur kënga? S'ka ardhur kënga e duhur. Apo s'ke gjetur vajzën e duhur, themi që... Po duhet një këngëtare që të përshtatemi pak bashkë. Si do ishte idealja, themi, për qenë një partnere ideale. Se ta gjemë ne, ja, në ojti si e do dhe ne ta gjemë. Ne ta gjemë se ta kemi dhe aplikimet. Po. Dhe doja ti ishte këngëtare shumë e mirë njerë si fillim. Ashtu kemi plot në. Edhe doja që të nashkonim pak zërat bashkë. Po pse s'bën me ponin? Po pse jo, me ponin mund të bëja një bashkëpunim shumë të mirë për jugun. Po, ja, mirë zgjidhëm. Pa zgjidhëm, e gjatë më. Po të flasim edhe më gjatë, sigur që do gjejmë më shumë se kaq. Qofse s'të vjen poni, marri Majën. Edhe me Majën. Edhe me Majën. Po, shka. Unë fatmirësisht me të gjitha vajzat dhe djemtë të showbizit kam marrëdhënie shumë të mira, kështu që jo, dhe kjo është e vërtetë sepse në rrethet tona për Angelën e gjithë flasin mirë dhe është super vajzë dhe ka super energji pozitive. Tani e di që është pak e sikletshme për ty Angela që të flasësh, por unë nuk rri dot pat ngacmuar, po ti e ke shumë të vështirë ose zgjedh tashmangër sa më shumë të flasësh për jetën tënde private. Pse e bën këtë zgjedhje? Pse për partnerin tënd nuk fletuaj sa asnjëherë? Është gjithmonë kështu enigmë e madhe se cili është partneri i Angela Peristerit. Nuk e nxjerr kurrë në asnjë foto. E vërteta është që jetën private gjithmonë kam dashur që ta mbaj personale. Dhe gjithmonë kam dashur që të shfaqem në publik vetëm nëpërmjet këngëve dhe punës. Dhe kjo gjë nuk ka për të ndryshuar në njerë se është karakteri im, që nuk duaj që jetën personale ta kemi publike. Një foto dhe nëzirë njerë? Nuk besoj që kam për nëzirë. Po mirë, mos nëzirë foto se s'na thojnë me qa merët. Kam frikë se shumë i bukur dhe ma marrin. O? Po që se ke kishtë. Mendoj se ka e kur kohet të bukur. Dëgjo, me qëfar merët kotë më më bërë e sa vite ke, me qëfar merët e sa vite ke. Vetëm kotë më t'japi një kështë një hint publikur. Kam shumë vite, kam shumë vite, 10 vite. 10 vite? Brun apo Bjond? Ok. Brun. Sa i qatë? Me qa merët? 11. 11? Pra ndaj nuk e në tjerë. Qa në qëri ka sytë, edhe tu? Jeshila. Ja, 11 sy e shil. 11 sy e shil? Po kratë që fra një gjyre ka, ko që gjatë mërë si jojnë që ka. Qa të bardha? Ok, që nga shumë i mirë, më mirë mos të trego motër. Tani po i shion të gjitha fushat e jetës tënde, po a e ndëron fustanin e bardhë të? Ja. Ka jo? Qakulluar për pare disa kosh, disa të tasheteme që Angela Peristeri është martuar në fshetësi. I e martuar? Pra ndaj, unë duhet të akhyës për këto. është martuar, ere. Dhe s'ka ftuar. Jo, nuk jam. Dhe të akope këshu. Po që kja të unazën, Angela? Jo, dhurat, nuk jam. Kotë, nuk jam. Nuk jam martuar, të kam kotë.
Edhe atë që kam në shtëpi kot, kështu kështu bie. 10 vite. Ai je martuar apo jo? A më thua ai? Je martuar. Edhe këngët kot, edhe këngët kot. A e ke marrë një propozim moj motor kaq? Jo. Asi propozim? Po si e ke vënë vet? E kam vënë vet. Kur më ngacmon? Sa normale është? E kam vënë që kur të më ngacmon, okay. Të kem janë martuar. Jemi janë martuar, okay. Shumë mirë, plasja në fytyrë qelbësirave. Ti tani gjatë bëjt atë të besoj, apo mund të besoj Angelën për sa kohë fletë për këto gjyra të jetës personale, se në një intervjist tjetër për shumë Angela ka thënë që unë kam gënyër, jam detyruar të gënyim publikun, se di që kanë shumë kuriositet për jetën time private, dhe unë jatë ca përgjigje kot më kot sa për të thënë që thash. Dhe gënjej kot. Po na gënjej kjo neve tu. Kjo që nga për Big Brother. Do i? Kjo që nga për Big Brother, more. Seriozisht? Ka të drejta? Jo. Ja, ja. Nuk po gënjej, nuk jam martuar, mund ta konfirmoj në gjenet civile. Ishte i vërtet a i ditë qarë? Bora, unë nuk besoj të kjo fejesa, martesa, unë besoj të njeriu, të bashkëtesa, në qofse jam me njeri. Po tani, besoj që po. Duam ti marrim në shkëndijë. Edhe prap pjesërisht, jo tamam. Mirë. Ore, thash edhe që parë, e rëndësishme është ti është ti e lumtur, një urdhëro mor djalë, urdhëro. Tani unë dua të di detajet, tani tek pjesa e bashkëtesës. Sa rroba ke tek shtëpia e tij? Dhe a është shtëpia e tij apo e jotja? Amoha. Nuk përgjigjem dot Donald. Okej, më falni. Fuçën e dhëm vek aty po. E kam. Okej, mirë. Shumë mirë. Kjo tregon shumë. Nuk e vaja. Po shkoj kjo punë censoli apo censbas? Po, më bëtë, sot më bëtë. Më mendoj që më mirë se sa të këndoj, Angela nuk do ndihet në asë një pozicion tjetër për t'i përgjigjur këtyre pyetjeve, kështu që të qëmë një këngë tjetër nga Angela, si më ndonë jo? Po, pa tjetër. Pa tjetër dhe që po. Më të shioj shumë se tani Angela Peristiri. Εσύ τώρα θα κοιμάσαι ή αλλού θα ταξιδεύεις. Τον εαυτό σου όταν φοβάσαι προτιμάς να δραπετεύεις. Λες κακό πως θα μου κάνεις και αποφάσισες να φύγεις. Ξαφνικά την πόρτα ανοίγεις και τα δάκρυα σου πνίγεις. Γιατί με πλήγωσες πολύ και μ' άφησες εκεί στους δρόμους τους χαμένους της ψυχής μου. Και μου πες αγαπώ αφού δεν είσαι εδώ, δεν σε φτάνει πια ο ήχος της φωνής μου. Με πλήγωσες πολύ και μ' άφησες εκεί στα κρύα μονοπάτια της ζωής μου. Να παραδώσω την καρδιά και το κορμί μου. Μπορεί να θέλω να είσαι εσύ καταστροφή μου. Δεν μπορώ καταλάβω πως για μένα αποφασίζεις. Δεν μ' αφήνεις να σου δώσω όσα ξέρω πως αξίζεις. Πως μπορείς τα όνειρά μου να τα κάνεις σε διάλτες και να σπρώχνεις την αγάπη σου σε άγνωστες αγάπες. Γιατί με πλήγωσες πολύ και μ' άφησες εκεί στους δρόμους τους χαμένους της ψυχής μου. Και μου πες αγαπώ αφού δεν είσαι εδώ, δεν σε φτάνει πια ο ήχος της φωνής μου. Με πλήγωσες πολύ και μ' άφησες εκεί στα κρύα μονοπάτια της ζωής μου. Να παραδώσω την καρδιά και το κορμί μου. Μπορεί να θέλω να είσαι εσύ η καταστροφή. Να λέω σ' αγαπώ.
αφήσες να δίνω τη ζωή μου. Σε σένα που είπα είμαι έτοιμη εδώ να παραδώσω την καρδιά και το κορμί μου. Jemi kthyer sërish me miqtë e mi këtu në Cherry on Top. Këtu diskutimet vazhdojnë sigurisht edhe gjatë publicitetit, ne asmimet vazhdojnë vetëm për të marrë vesh më shumë. Ca i zgjedhin ti thon para kamerave, ca të tjera më duket se i mbajnë për vete. Po ne do vazhdojmë të shtojmë miq të rinj këtu. Jeni gati? Ne vazhdojmë emisionin. Më marr gotën se kam lënë këtu në tavolinën time, ta pres kështu me një gotë në dorë, do vi tani një vajzë që nuk ka lënë gjë pa bërë. Ajo kërcen, këndon, prezanton, i bën të gjitha. Zonja dhe zotri, Angela Sufi. Oh, përshëndetje. Do të kështu. Po u çova në këmbë këtu, prisja të marr gotën, mos të le pa përzuar. Hajde. Si të vëgëzuar. E kemi bërë me pak qërë. Ja, tani do vjetë. Qërësi, me qërë. Super pra qërë jënë top. Po, qërë jënë top. Se, e di si unë dira që si në dancing. E pa. Zonja dhe zotri, qërë në supi. O, kretar. Gëzuar. Gëzuar. Pa, më të nëksje. Se ka gotë në këshu. Hej, si e një. Ja, unë jetë e një. Eja, Enti. Eja. Po, si e një. Mirë. Enti, mirë se erdhe njerë. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë. Një nga momentet më të bukura për të të pasur këtu në studio, edhe për të folur akoma më shumë mbar, duke qenë se duket sikur ky vit i fundit ka qenë tamam qershia ambitore, të kaq shumë përpjekje gjatë gjithë këtyre viteve që të merri pjesë gjithandaj në për kompeticione, si këngëtare, gjithçka tjetër, por duket se tani je në momentin tënd më të mirë. Moderon Wake Up-in në Top Albana Radio, në Top Channel çdo mëngjes. Nga ana tjetër është Fan Clubi. Po e kemi edhe fituese në fuqi të Dancing with the Stars. Ja ku kemi kryetarin aty. Ja dhe kryetarin. Fituese me merit. Po, wow, si e thot me plot goja, ha? Me plot goja. Po, patjetër që me merit. Po se ka qenë eksperiencë shumë e bukur edhe nuk është se ne nuk e kemi thënë këtë gjën, po unë e vlerësoj shumë Ilirin edhe sa herë që dëgjoj që e thot këtë gjën kështu me merit, unë domethënë kënaqem akoma edhe më shumë, edhe kjo më bën të ndihem shumë shumë mirë. Po, nuk e regjistron zërin e Ilirit e voicin telefonit. Okej, na përgjese. Nuk është keq. Me të ta thot me merit, po. Një sekondë ja kam. Do regjistroj me merit. Ato momente që ka thënë 10. No comment. Ilir, këtu e pak me merit. Me merit. Fituese me merit. Oke, Donald, tani. Tani, një sekund. Fituese me merit. Do ma bësh më forward pastaj. Super. Mund ta vesh zile. Po. Fituese me merit. Zgjimi perfekt, me qenë se ne zgjohemi herët, por për sa i përket vitit, mendoj që po, me modesti do e quaja që është një vit shumë i mirë i imi. Për te kësaj, i gjithë këj viti ka patur absolutisht vështirësit e veta, pra edhe kjo e mira nuk ka ardhur kështu letë, po mendoj që është më mirë të vi kështu, se e kam shijuar më shumë dhe e shijoj më shumë, dhe me shumë sinqeritet them që nuk e marrë të mirë qënë, duke qënë që ka ardhur kështu shkall, avash, edhe me ato sfidat e veta, e dua edhe më shumë, edhe mendoj që më ndriçojnë sytë akoma edhe më shumë kur flasë për dancing, kur flasë për wake up-in, edhe tani edhe për fan club-in, sigurisht. Edhe unë dua të di akoma më shumë, sepse në fakt këtë tënde në shoh tamam si një histori suksesi, që ke kaluar në shumë vështirësi, peripeci, për shumë vite përpara, dhe sot është ky shpërblimi që ti ke marrë. Më trego pak më shumë, sa i vështirë ka qenë rrugtimi jot? Po mendoj që ka qenë konsiderueshëm i vështirë, edhe mendoj edhe me punë shumë. Nuk i kam marrë gjërat, nuk i kam arritur lehtë, edhe jam përpjekur që gjatë gjithë kohës për shembull të mbaj dy gjëra të rëndësishme. Ka qenë edhe shkollimi dhe edukimi, gjë që për maman time ka qenë shumë e rëndësishme dhe primare, dhe unë e kuptoj më së miri sot sepse, edhe di të them këtë gjën që edukimi, kultura janë liri. Edhe këto nuk mund të t'i rrëmbej askush. Pra pasurinë e mendjes dhe të shpirtit nuk t'i vjedh askush. Çdo gjë tjetër të lë në balt, po këto të dyja jo. Edhe bëja projekte deri në mëngjes herët, në 2:30 të mëngjesit 3, po isha e vogël, sepse mami thoshte që nëse ti bie në nota në shkollë, do të të heqë nga gjitha aktivitetet e tjera artistike. Edhe ishte thik me dy presa për mua, po i doja të dyja, pra doja edhe artin, do ta bëja edhe shkollën. Kush është arti dhe kush është shkolla? Wake Up-i, Fan Clubi.
Shiko, shkollën më bën wake-up-i, for sure, çdo mëngjes, okay. Më stërvite, më kalite, më zgjone, okay, më disiplinon, kërse? Më bën të shpejtë, të artikuluar. Okay. Fan klubi pastaj sigurisht është shumë delikat, po është edhe më artistik. Për teksa okay, ajo ka dhe emocione njerëzore aty brenda, kështu që ka vështirësinë vet. Okay. Po shkollën më bën wake-up-i, rapja të shkollon, të bën shumë të disiplinuar. Ai se ka bërë Dancing with the Stars Angel. Pastaj po, ajo është ushtri pastaj. Ajo është ushtri. Është ushtri edhe aty e kam kuptuar se çfarë punë bën jo balerinat. Kuptohet edhe nga flokët si e prezantuar sot me Shinjo. Po po, këto tani do ta mbaj modelin e jetës time, nuk do ta ndryshoj më. Të tuti kë? Jo, jo, më të shkurtër, ja. Bien. Inti. Çfarë kompromisi nuk e pranuar asnjë lloj forme për të patur sukseset e tua dhe gjërat që dëshiroje shumë? Realisht nuk kam bërë kur kompromise për dignitetin tim, edhe e kam patur shumë të rëndësishme këtë gjë. Edhe nëse mund t'jap një shembull për ta, se më vjen ndërmend. Po. Mbaj mend që kam qenë në një diskutim pune, edhe më është ofruar, po themi, një pagesë. Deri diku nga mesi, okay. Jo dhe aq fillime, nuk kisha e vogël. Jo, më jap. Zbrina këto sakat. Jo. Edhe më ka mbetur një fjalë në mend në atë tavolinë. Ti do ta pranosh këtë pagesë edhe këtë ofertë sepse ti ke nevojë. Edhe unë isha kështu. Nevojë? Po, sepse praktikisht unë vija nga një familje divorcuar, që mamaja punonte gjithditën, edhe këta mendonin tani që unë do pranoja çfarë do lloj çmime dhe pagese qoftë e ulët, vetëm sepse unë kisha nevojë, po thjesht nuk kishin kuptuar që dignitetin tim nuk e blinte dot njerëj me lekë dhe jo me ato pagesa që sa ishte pagesa që të ofruan. Po, as nuk dua ta them sepse të flasësh për një pagesë televizioni ku ti bën art, këndon, kërcen dhe pastaj të japin, nuk dua të them shifra se nuk dua që ta personalizoj këtë gjën. 500 apo 900? 9. 9. Dhe për 340? E 60. E 60. Dhe për tek sa ai, bravo. Dreshi. Nuk do të ta tosh. Ato janë fillimet njerëz. Dhe atë fjalin që ti do ta pranosh këtë gjën sepse ke nevojë, unë nuk e kam harruar dhe nuk do ta harroj asnjëherë dhe nuk jam rikthyer tek ajo punë dhe me veten time kam thënë do ta shohim. Unë mendoj që nuk është puna te pagesa, është puna te ku bëhet kuvendi. Sepse ka punë që mund të bëhen edhe pas një lloj shpërblimi. Absolutisht. Jesh sepse ty ta ndjen zemra, dëshira dhe ja vlen vendi ku i bën. Po më domethën më e rënda është ai për çmimi emocional ose njerëzit që mendojnë që në momente Donaldi ka rënduar fjalë. Po më shikoj Lucian dakord domethën. Donaldi për shembull nuk jo njerëz që punojnë pa pa të ardhur. Unë jam i sigurt që ti më lë të flas e ke bër gratis thjesht sepse të pëlqen. Dy vite të para po flisje. Ama vitin e 360.000 lekë po vllai. 360.000 lekë. Vetëm dy vite të para po. Ama vitin e 3 vajta dhe 160.000 tash. 160.000 lekë unë i kam marr në bankë të deklaruar. Bravo. Atë apo ti ke patur në një ofertë këtu që nuk e shënë e gnajshme as pak për ty. Më kanë dodur që diret të ndryshme edhe mua, do njëherë dhe së më kanë paguar, më kanë dhënë më pak lek. Ja. Ka pasrasi që ka i pronari lokalit? Me shumë pak lek karjerën, do më thëmë. E kemi njësë bilese dhe kur jam rikëtyrë nga kërë që janë këndoja vetëm për 200 euro prapë, dhere sa urim këmba. Kam qenë shtylla kryesore e familjes që në moshën 16 vjeç, domethënë un kam punuar dhe vazhdoj të punoj për mbajtjen e familjen time. Kur që ndonjëherë kemi bërë edhe disa sakrifica në thonjza, un kam pranuar disa punë që ndoshta nuk duhet i pranoja, thjesht sepse duheshin paratë, kupton? Sigurisht që do punosh, do pranosh ndoshta edhe shifra të vogla. Por jo të përçmojnë ose të nëmblersojnë. Gjithsesi un dua të di edhe si ka qenë për ty viti i kaluar, duke qenë se patë një periudhë me një sulm shumë të madh komentesh pas një deklarata apo disa deklaratave që ti bëre përfituesin e vjetshëm të Big Brother për Luizin. Si ka qenë ajo periudhë për ty, gjithë ai sulm komentesh? Shumë komente, shumë vrerë, kërcënime. Ideja është kjo që edhe unë njëri jam, sigurisht që kam emocionet e mia dhe prekem nga komentet, nga mesazhet, por deri në një farë pike. Dhe mendoj që forca ime si Angie është mënyrë se si pasi i lexoj këto gjërat ose pasi i dëgjoj, mënyrë se si procesoj me veten time. Edhe unë nuk i lejoj dhe si kam lejuar, me thënë të drejtën, asnjëherë komentet dhe vrerin që të më deportojnë aq thellë sa të më lëndojnë aq shumë apo të më shëmtojnë shpirtin tim.
por unë nuk kam për të heshtur asnjëherë për diçka që unë si Enxhi mendoj që nuk është fare fenomen i bukur i shoqërisë tonë. Bravo. Tani jemi në një pozicion komplet tjetër, ne e thamë edhe pak më parë në drejtimin e Frank Zappa-t ku e ke dhe për detyrë mos të japësh opinione. E kam, me të drejtën. Ku është më mirë të japësh opinione për Big Brother, se patjetër që edhe këtë vit i ke mendime sa të duash që do doje të shprehe, po nuk i shpreh dot. Po, unë si njeri, këtë thash, do më thënë që jam opinionated, pra kam dëshirën që të përfshihem në diskutime, të them një mendim timin, por edhe kjo ka një gjë të mirë, sepse të kalit pak më shumë heshtjen. Durimin dhe duke qenë që ti nuk mund të shpresh më një herë për diçka, sepse praktikisht do të jesh neutrale, më jep mua më shumë kohë që të reflektoj gjërat e saktuara. A ke votuar në një në të Big, ëh? Ja. Okay. Do të vetë të futesh në Big Brother se di që vjet edhe ke menduar. Po, vjet kam dashur, me thënë të drejtën, vjet e kam dashur, po Jeanne d'Arc, po jo nuk hyra. Se do duke kështu si emisioni posaçëm. Nuk një vit tjetër. Kisha një ide tjetër. Isha shumë e fokusuar tek dancing dhe me veten time, po punoja shumë fort për dancing. E dija se ku doja të shkoja, nuk po them që me domosdoshmë dija që do fitoj, absolutisht jo, por e doja aq shumë atë gjë dhe po punoja shumë fort dhe me vete thash, nëse fitoj dancing, do bëj nuk do hy në Big Brother. Nuk do hy? Ja. Me dhe fitoria e dancing e la pa Big Brother. Sepse me sa duket gjërat ndodhin për një arsye, edhe dashur pa dashur mbasi fitova dancing që u bëre dhe moderatore e fan clubit, më duket sikur gjërat po më kanalizojnë në një gjë tjetër. Angela, po ti do doje të ishe pjesë e Big Brother? Jo, unë nuk besoj që jam ideale. Po sigurisht aty do të pyesin pastaj, po kush është ti partneri jot e ti po prapë do ta thoje dhe do fillonte një gjithë ky diskutimi nga fillimi. Po. Tani në qenë se jemi në fund fare, dukem shumë e qetë, po nuk kam durim fare si. Mos je si Riola. Kështu që Riola të fare i qetë prandaj. Kështu që një herë ku kam pas një bisedë me shokun tim për të pjesë, më tha ti nuk i kishim një bisedë për Franceskën. Edhe më tha ti tha që thotë se ti s'do arrija deri te Franceska, do kishte dalë që jep në parë. Ashtu ë. Shiko, ata lëm të diskutim, ta lëm që si jemi në fund fare të programit, edhe doja ta mbyllim me një gëzuar të gjithë bashkë, po përpara kësaj në fakt nuk e di nëse duhet ta them këtë, po unë provojë një robore që Angela edhe Enti kanë patur një përplasje kështu virtuale më përpara me njëra tjetrën. Nuk do i shpëtonim kësaj, ëh. Pse nuk do përmendej dash? Okej. Po pse? Pse mos ta përmendej vërtet? Ke parasysh atë shprehin water under the bridge? Kalon uji poshtë urës. Ha. Iku se ka kaluar. Hajde gëzuar, gëzuar. Po. Ka kaluar Angela? Por mua nuk ka ekzistuar, do të thonë kam kaluar shumë thjesht. E patë të bëjmë gëzuar lirshëm se në fund fare këtu në Cherion Top është ka. Nuk ka arsye për të bëjë rinate, kështu që fare. E thash unë mendimet e mia jap, ndonjëherë nuk pëlqen, por gjithsesi. S'ka problem edhe mua ose më prekin ose prekin fare. Po edhe kjo është gjë shumë mirë. Edhe jo, dikush është ide. E mirë është që ta pranojmë që jo çdo njeri do na pëlqejë dhe do na dojë dhe ana sjellta, se edhe kjo është gjë shumë e mirë, shumë e mirë për shëndetin mendor dhe për çdo gjë të përjetën, kështu që jemi dakord, gëzuar. Gëzuar. Ky është momenti më i bukur në fakt për muaj gjithë kësaj mbrëmje, se në fund fare se në Cherion Top qëllimi ka qenë që prej fillimit që artistët gjithsesi të duart rrokasin njëri tjetrin. Jemi në një vend shumë të vogël edhe mbështetja për njëri tjetrin është një nga gjërat më të rëndësishme, kam përshtypjen që duhet ta kemi se s'bën edhe e dëshirojmë të gjithë se s'bën. Edhe jo vetëm me fjalë ta kemi. Po, edhe me vepra, edhe me vepra patjetër. Faleminderit Ilyusha Shiri që ishe sonte. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit Enxhina Sufi që ishe sonte. Angela Peristeri nuk ka mbaruar me kaj se do na jetë ajo që rshi ambitor tani në fund të mbrëmjes me një tjetër këngë nga Angela, do ta mbyllim kështu me një këngë ritmike e emisionin. Donald Vesha do ikim me makinën tënde apo me timen? Me këtë fugon e topit. Me fugon e topit. Faleminderit shumë të gjithëve që ishit me ne sonte, sigurisht që do shihemi sërish të premte në ardhme. Deri atëherë. Mirupafshim. Ron vetëm me derë topi. Me demek mallit pas kamar, me demek po digjer si zjar, ke menuti veç për vete, dhe dhe lype vete gjete. De puta, ah, se gotat pojtej, ah,
shpiktur, tani vetëm bajkur.